Përshëndetje fëmijë të dashur dhe të gjithë ju që edhe këtë të shtuan jeni bashkë me emisionin Vikendi me Erën. Emisionin tashmë më të dashur për më të vegjlit. Në minutat të vazhdim, si për herë, do të sillim gjëra shumë të bukura dhe interesante. Gjithashtu, do të mirëpresim edhe mysafir të shumtë. Çdo javë në kohë ndër të rubrikës Një shëtitje me Erën, sillim personazhe të njohura nga fusha të ndryshme. Se kush ishte pjesë e kësaj rubrike, këtë javë e ndjekim bashkë. E tani është koha për rubrika Një shëtitje me Erën. Sot në rubrika Një shëtitje me Erën është një ndër aktorët më të mirë, e që është Adnan Bjaku. Përshëndetje! Përshëndetje, Era, di që a kështu menu. Thash nuk e di pëse nuk e blenjë ta një dhi, jo një o dy, që në me kolot qëta dhia, a di qëfar... Për shoh zotit e për mirë. Ide e mira. Shumë ide. Na leve kit kamera la hile ulish të kënaqshmi të bolla. Yes, po ulim, çu çu në kamp e bojna interes. Ja funu boll. Kena punu boll po të kallë drejt nga mua. Ulish të bojna laf çu duhet. Je në kamp, kamp e bojna në kamp. Para sa vjet era të kujtohet, çi falshone se ti je vogël, çi kaç. Të bën intervistën e falsha. Jo, shumë e mendoj se pete pete pete. Tash e rrit, tash po flas pak më bon. Tash pa bornesh, po. Faleminderit shumë. Era faleminderit shumë. Te ti kur do që unë ty më punë për emision tonin e rubrika që ka dhe shoftë që të mund të këmë kalzu. Të ti se ti e do punën edhe je fëmi inteligent dhe besoj që në tardhmen keme qender dhe moderatorët më të zojat në venin tonë, po nuk kam shef me të pavesh moderatorë dhe vesh me gazetari të mirë, kam shef me të pavesh me një profesion tjetër. Patim deri të shumë. Ajde këto reshë, ajde qka pak ma, a dhe kuptam, se kjo ka gjajron është. Unë jim gjithmonë e lumë të është ti e pjesë e rubrikës time edhe ma e gjithmonë një super energji prej kur ta kohemi. Po ta shirë me qenë se na pare s'kena shumë ju dhonë pare, bile energji pozitive për ju dhonë, bile shta e kena pa pare për ju dhonë, a vëtë. Falim deri shumë edhe njëherë, edhe po fillojna me pytjet. Me njëherë. Me njëherë. Ka thumër o nisë, mërë, që edhe kë o nisë di ka, a thumër jërë ka u shku, që. Edhe kë po më nukë të në marë të name, që është përsho kë u ikë për jore, kë po presë u ikë për jore, kë nuk përdi ka përshkanë, që i vetë mumë. Tash na duhet me pas, na duhet me pas kujdes, mos me shkel bubresin, po thotë kjo është ka shpirt. Okej. Po apo na tregon ti se çish ka qenë fëmiria jote? Fëmiria jamë? Fëmiria... Fëmi u ke qenë ti? Unë e kom qenë në fëmi dizel, që se 2.0. Jo, fëmiria ime ka qenë kur kanë egzistu gjitha lojrat. Tash ju, si, po të thomë si fëmi edhe ty, zakonisht këtë lojrat i keni në telefon, kurse na gjithë shka këna bo live, të fillu prej futbolit, lojrat më sheftas, lojrat me klikera, e shumë lojrat tira, dhe më thonë, kina qenë ma aktiv. Kena qenë më aktiv, do më thonë aje fëmiri nuk përsëritet ma, për arsye se me jetën kemi jetë shumë tutje, shumë largë. Kështu që aje fëmiri imja edhe gjeneratës time, edhe shumë gjenerata që kam përjetuat fëmiri, kena qenë më të varfun, po tash më zbonë baja si gjakonisht umet kjo si slogan me thonë, kemi qenë më të varfun, po kina kanë më të ljumëtër. Edhe i varfun e me kanë i ljumëtër nuk munësh, po si fëmi, do më thonë, kemi hangër më njës, edhe na kemi dal jashtë. Ma dherin drejkë se mi këty, kemi lu futbol, kemi vrapu, shumë loja kemi pas. Dhe më thonë, ka qenë fëmiri që kësha pas qef edhe juve, sa të më ju po ma ato, po... Ka ngërë drejqin telefon, shka e të bo, këtë luja që të i kjeti. Kështë që fëmiria ka qenë shumë e mirë, edhe si fëmi, gjithë mund kam qenë natë kohë dhe komedian. Më kalzojnë qëpis. Nona, talat, tezët, kusherit e gjithë, unë edhe si i vogël, gjithë mund isha pakona i fëmiju që me një humor ashtu, apë guptonë, sikur me ditë që në tardhë më në kam e konë edhe një humorist kështu. Thash njoni të thonë, psa do këtë ty vetja humorist, a njoni aty të shkrujt, apë të në... Po, cili ka qenë ushqimi të preferu në kur ki qenë i vogël? Ushqimi jam i preferu, mi vogël i rritu në du me dek, ka qenë gjithmonë krelon me duqa. Po, krelon me duqa, po, juve ju dham lukëthi me njëherë juve trive, se ju një kesh laga i një, po, krelon me duqa, dushmas duqi që thërna, është ushqimi që une pelqej shumë. Pa mënoj, nuk është që e preferoj shpesh, po edhe me preferu shpesh, është diçka që më kona shumë, pa, më pëlqen është diçka që më kona shumë, po tash me qenë se puna ju nuk në lejon me, se tash të ispo, nëshë në restaurant me lukë krelon me duqa, po duhet me një ushqim kej tjetër, po zakën është shëqur që kemi një shpi, edhe atje është edhe nona, edhe një dille, apo një shcune, vikende, vëshkojmë, edhe atje
i grahëm brëm, sa të mënëm. Po, kur ke qeni vogël, cili ka qenë aktori t'i preferuar? Nuk e di era në atë ko si i vogël, po mënoj, nuk është që unë edhe sot nuk e kam dikën preferuar. Po mënoj, Jim Carrey, po, tash për momentin, po nuk është si fëmi që atër kanë qenë treshi për sheshi, po nuk kom qenë si fëmi që jem ka një dhëndë mas një aktoria, po mas një artisti, abdi nuk i kum dasht, po sot që e kom pas një wav që re kë. Nuk e kom pas që ndjen kur. Do më thonë, në atë ko, si fëmim kujtojt, nështë ta mosh, më i me thonë, lirisht mosha jote, ka qenë simpatia jam janë një shtretë moqi që i korona. Ate në ata janë kanë ashtu simpatia jam, sot i kam edhe meqë edhe kolegë, më i me thonë ashtu kolegë, se ata janë me një mosh tjetër, po në lidhë puna dhe profesioni, po në shtretë edhe korona, më ndaj tu rritë e tu qeredit, që thonë. Po, a e mbanë me ndërullin të në parë? Po, pa tjetër, roli jam i parë ka qenë Aslani, ka qenë në prallë më të panë, është një ndër rolet më të mira, po është edhe një ndër rolet më të komplikume, që rolet e mija nështë ta ke vrejtë edhe ti vetë që nuk mundet kërkush më mi emitu. Dhe më thonë se shumë të rona me bo, edhe rolin që e bëjtë tashë Sofin, mundet zakonisht dveshen si plak asane, po me mi emitu së mundet, se po Aslani ka qenë roli jam i parë në prallë më të panë, ku kam lujtë shumë atë rol, e du edhe sot, nuk peshfa që shpesh, për arsye se ai rol donë shumë punë, donë shumë angazhim, edhe donë, dhe më tha nuk e ka vendin këtë ku jam të punu, ta që jam të punu me kanal të YouTube-es, edhe kam ahingje familjarët shumë ta, po me kanal nuk ka që jam të punu shumë, po punoj ma shumë për relax, të thotë bashkë me kolegun tim Halimin, që Halimin do të kesh special mësafer prej meje, një prej deteve, kam i thonë Halimin shkët e era. Kështu që, po, Aslani ka qenë edhe është rëllë që ka qenë shumë i dashtë në dhenit tonë, Kosovë. Po, si do e përshkruash aktrimin për ty? Për mu aktrimi ka qenë vetë jeta. Do më thonë, në aktrimin e du, sidomos komedin, degën e komedis, unë nuk jem aktori diplomum, unë jem gjyhtar, po pjesën e komedisë edhe kitë pjesë e du shumë për arsysë se kom pënu shumë gjatë edhe jem bërë një profesionalisë se aktrimi veç du shumë e pënu edhe bërë një profesionalisë. Zë më thonë a ki diplomën a nuk e ki, bërë profesionalisë në momenti kur ti e donë edhe kur ti pënon. Unë e kom pënu shumë edhe me regjisortë si Kastriotin, Orhan Kërgesin, po ashtu kom qenë i pari që jem pranu për Enver Petrovësit në audicionin e prallës me Tupan. Aktrimi është gjithçka për mu, dhe më thonë, unë nuk di çka kisha me bo pa aktrimin. Unë ka njëherë thëmë që mos e kisha pas këtë profesion, kisha pas qef me kom futboler. Ta kom thonë, po, futboler, kom lu shumë mirë futbol, kisha me qenë futboler, po kjo punë është që e bëj me shpirt edhe në këto vite që i kom edhe pas krejtë saj karriere, dhe më thonë është si të kur dita e pare jam ja që unë kënoshna, kur dalë para kamerit e bëj një skeq, kur më shkryin shumë komente, hej në knaqë, ose ma përmeni një pjesë skeqit shkurt, e pas ke bo krejtë si hala, si nona, si abgupton. Kështë që mu qa jem knaqë dhe për mu aktrimi është vetë jeta. Po nëse jeta jote, dhe të ishte një përralë, si dhe të quaje? Jeta ime një përralë? Më kënë zonë pa pregatisht, a më i me mësu marë dhe jove tjetër. Bërë, më në shumë menu edhe qatë përgjës tjetër. Jo, do shta me t'japë një përgjigje pak ma ndryshe, po kishë nëse une jetë e me kishë me qenë një prallë, më i me thonë që pralla e ime kishë me qenë si enigmë, për arsye se këj që jem sot, kur kom shku në audicion, nuk është që e komendu që kom e konë këj që jem sot. Pak më ka pri fati, edhe jam këtu ku jam, po kisha me thonë enigmë se gjithë shka të qysh nisi jo me vrull, nuk nisi me atë ndjenjë që peboj, po e nisi të qysh shumë qetë, se zakonisht sanet unë qetësi edhe realizohen, sanet që bëzhurëm, që bëtë madhe, nuk realizohen se muarin gullum, apo din, dhe më thonë dush me punuar shumë qetë, kurse jeta ime kisha me qenë prallë, ashtu kisha me thonë, se laj enigme. Nëse jeta jote, ose nëse e kështë këthy kohën pas, a kështë ndryshu diçka, ishe po përsëri aktor? Zdo caktim që na jemi njët, e ka caktu Zoti. Do më thonë, përderi sa Zoti ka vendosë, une mi përjetu krektu sfida dhe krekit sen që ka e boj, do më thonë, nuk shame ndryshu kërgjë se na nuk mundu me përnu ma mirë se Zotit, dhe më thonë gjithë do sanë që na bëjmë edhe këta hapa që pëjbëjmë, është vendim prej Zotit, tu në besoj shumë në Zotit, besoj që edhe ti, edhe shumë tjirë,
Kështu që jo, kum pas si jetë edhe familie, kum pas të bukur, edhe karierën e kum pas të mirë, rrethin shoqërorë kum pas mirë, familjen e kum pas mirë, vetë si Adnan, ka njëherë i duar të rëkaz vetës që nuk jem prish si djallë, dhe më thonë edhe pse shumë i riu në kum hy, edhe jem kon amë në Kosovë që dykush edhe në sheshëm ka thonë qërë kërë, dhe më thonë me 22 vjetë, po nuk jem prish si djallë, dhe më thonë kom qëndru ata që am njofin, jem aj Adnani që kom qenë, sot jem një Adnan që jem human në mënyrën time, dhe më thonë mundona në mënyrën time me ju ndihmu njerëzve atë që sa muj, unë ta shdikuj, së muj mi ble banes, po muna mi ble di shkamra na banesës, po bje fjala, nuk mi ble di kuj vetur, po muj me ndihmu në diçka tjetër, apo kupton. Kështu që këtë kjo është që unë nuk kom ndryshu edhe më pëlqen ndjenja se ka njëherë e befasën edhe vetën për të mirë, apo kupton njërë se ka njëherë të pesh edhe vetë, të na din mu rritë edhe hupe njërë zilokën, kështu që kemi linë njërë zilokën është mirë me vdek si njërë, se po flasë shumë e taj për arre dhe pyjtje. Pa, di se po flasë shumë se në këtë rubrika me full shkurt marun qofë ty, avdhe ne po më nuna me. Po, kur ke fillu në fillim me u mirë me aktrimin. Ke fillim? Ke fillim. Qa tje? Po? Sa të kam përkro familja, prindrit? Po t'kallë dhe diçka, kur këm shku në prallë me të panë në audicion, nuk e ka ditë. As familja, nuk e ka ditë, as farefisi, ngusht, as i gjanë, dhe më thonë, unë e këm hi në audicion, jem pranu në të hanën, edhe nëse nuk a bëjnë tajtën në veç këm lu në radio televizion në Kosovës në atë kohë, si jem koni pregaditur. Dhe më thonë, te katëherë e kanë ditë familja jem që unë e veqyna, se e kanë ditë që në fakultet filologjik unë e po bëj shfaqe, po se kanë ditë që unë e matutje. Ma herët që tash që nuk kam qef shumë sanet mi bot më doja, kam qef me bo diçka të madhe ma ndej mu marrë vesh. Kështu që mas kësaj, familja gjithmonë kanë qenë përkraje time, si çdo prind edhe si çdo familjar që përkra djalin e tyne, se e kanë edhe obligimin a përkra, se na kanë ba dhe duhet na përkra, po dhe na e kemi këthy me të mirë, për arsye se jemi ata që kemi qenë që shkanë pas qef prind ta. Shumë bukur, po dhe për fund një mesazh për gjithë fëmijët që po ndjekin. Për fëmijët që po na ndjekun, mos u dëshpëroni, punoni shumë, po mos u mundoni patjetër më bëj këngëtar edhe artist. Nuk është edhe jeta bashkë që shefni të jesh në skenë, domethënë nuk është ashtu që shefni. Bono shumë është më rëndësishme jetë më bëj i zoti i vetes. I zoti i vetes, mandej kur të bëhni mos i harrani të tjerët që keni najt spako dhe një kafe me ta, kështu që gjithë fëmijët mësoni sa më shumë, po edhe ka pak halitnu. Se fëmija që halitën në kuptim të mirë, po thomë, jo mu halit tashe me babë dhe lakina, po mu halitën në kuptim të mirë, ata janë edhe pak ma gjallë mandej kur të rritën. Kështu që gjithë fëmijët ju dua mas shumë të imbotë se këta janë ardhë me ja jonë, edhe ndisht një andrat e juja, po mos menoni gjithë monë që dhe bauna në i famshëm, besëm një nëzat që edhe fame ka pak një penges, kështu që t'jesh një doktor i mirë i famshëm, t'jesh një mësus i mirë, prapje i famshëm, more edhe nëse je veterinar, prapje i famshëm, t'jesh edhe një pastrus, prapje i famshëm, kështu që mos i nëshmoni punën që e boni, me rëndësi, boni me vullnet, boni me qef, edhe e rëndësishmë është, jo me pas amër, po me pas pak pare me jetu mirë, me pas familjen mirë, rrethin edhe shëshnin, që kjo është. Shumë e vërtet, me të vërtetën të falenderoj shumë për këtë intervist, edhe intervistat me ty gjithë më shkojnë shpejt. Po të qërë, apo qërë që shëjeta, pëshe, që shëjeta, qatë janë isë, që të përfundon. Po të nuk kena na kontrol, që me thonë, ne kena boj kontrol dhe i kur kena me jetu e, që të jetë, që të si. Që e masë sa interviste, kur del ke interviste, apo ma kje unës jam, si djetë kur? Jo, i sholat kena gjithë. Falinderit shumë dhe njerë. Shumë respekt, falinderit dhe njerë. Edhe unë bashkë me Adnanin, ju falinderojmë shumë që keni qyri deri në fund, e tash rikthehemi në studio. Pas rubrikës një shëtitje me erën, imi rikthyer në studio, sepse ku është për bisedën e parë në studio. Me mua janë dy vajza shumë të talentuara dhe të suksesme. Ato sot do të na tregojnë më shumë për pasionet dhe ëndrat e tyre. Përshëndetje, Çika. Përshëndetje. Faleminderit shumë që keni pranuar ftesën dhe që jeni pjesë e emisionit Vikendi me erën. Faleminderit edhe ti për ftesën. Me fillim a mundeni me u prezantuar disa? Po, unë jam Ardisa Sope, jam në klasën e 8, kam 14 vjeç dhe mësoj në shkollën Fajkonica. Shumë bukur dhe e kemi dhe Dionën. Gjona Goshi, jam në klasën e 7, 12 vjeçore. Shumë bukur, po ajo që ju lidh juve të dyjav është ajo dashnia për sportin që e keni. Ti Ardisa pëlqen shumë karatën dhe notën, apo? Po. Kurse Diona e pëlqen shumë këndimin dhe boksin, apo?
Shumë bukur, po, po filloj me Ardisen. Ardisa, a mundesh më më tregu se pse ke përgjith karaten? Unë e kumë përgjith karaten sepse aty e ka shumë disiplin dhe regula. Po, qësa vite merësh me karate? Me karaten merëm që 3 vite e gjysëm. Që 3 vite e gjysma. Po, me natë, qësa vite merësh? Me natë merëm që 1 vit. Që 1 vit. Po, cilja është e përbashkëta që ty të bërë mi dosh po të dyat? E përbashkëta është sepse mu më pëlqejnë ato dyja shumë edhe jënë... Ok, thjesht pëlqejnë të dyat. Po, besoj që ti në karate dhe bëni ushtrimet të ndryshme. A e mbanë mend ushtrimet e para? Po, ushtrimet e para kanë qenë ato që quen teknikat. Kanë qenë teknika Gjakuzuke, Majgeri, e të tjera. Po, sa ke pas rast me umerë, dhe me thonë me ushtru për gara? Sa ke marrë pjesë në gara? Në për gara ka marrë pjesë shumë, të cilat edhe kumë pas sukses. Po, ti na i kësil disa medalje dhe çmime që ti ke marrë në gara të ndryshme. A mundesh më na i shpjeguar disa? Po, unë i kam 3 medalje që i kam ma... që më kam pëlqy ma shumë. Cilat jenë ato? Jenë kjo e vendit parë, që e ko marrë në Istëg. Shumë bukur. Po qësh jenë ndje kërë e ke marrë këtë qmim? Jëmë ndje shumë mirë, se edhe u ko në hera parë që e ko marrë medalje dhe e ko marrë vendin e parë. Me herën e parë e ke marrë dhe vendin e parë? Ok, shumë bukur, kje dhe të tjera, po? Po, është kjo medalje e vendit të dytë, që e ko marrë në Tiranë. Po, Ardisa, sa janë krenarë prindrët e tu kurëshojnë që ti ke kaqë shumë medalje, kaqë shumë suksese? Prindrët janë shumë krenarë për sukseset e mija, po edhe unë mundohem gjithë dhe që ti bëj ata krenarë. Po, Ardisa, cilja është e veçanta e sportit e karates? A duhet me pas forca, po qka? Nuk është shumë me rëndësi edhe forca, po është sepse në karate ko shumë disiplin, ko edhe... ko disiplin edhe... Edhe gjëra tjera që dush mi zbatu, teknikat të ndryshme që i ka sporti karates. Po, besoj që ke edhe të tjera, po, që mundesh më na i shpjegu, cilat jona dhe ato ajo tjetra që the që e kema për qefe? Është edhe kjo që e ku marrë në Ulqin, është vendi i tretë. Po, ku shkon në vendet të tjera, si ndihesh edhe kur fiton? Në për vendet tjera, kur marrim pjesë, ndihem shumë e lumtur, se edhe nuk është vendi jonë, edhe ndihem e lumtur. Po, ti përveç medaljeve ki dhe minjoja, po? A mundesh më na i tregu? Po. Jënë disa minjoje të ndryshme, kjo për shembull është që vendin e tri që e ku marrë, kërë kom qenë 12 vjeqë. Shumë bukur. Dhe tjetra? Kjo është e vendit... Kjo është e vendit parë, që edhe këtonë kërë i këmë posë 12 vjeqë e këmë marë. Shumë bukur, Ardisa. Edhe shumë të tjera. Kje edhe shumë të tjera që ti i ke. Po, a ke dëshirë që edhe kur të rritësh me u marë me sportin e karates? Po, edhe kur të rritëm, kam dëshirë që të bëjmë një trajnere e sportit e karates. Ki dëshirë me umere dhe kur të rritesh, dhe me thonë. Po, ti gjithashtu sot e ke shiritin e kuqë. A mundesh më nga të regu se qëfar, dhe me thonë? Këtu shkojnë shiritat janë të ndryshëm. Janë 7 shiritat gjithsej në karate. Që këtu për ti marë, ne du të him në provime, quhen. Që janë për shambull për 10Q, 9Q, 8, deret e 1Q. Shumë bukur. Po, cili karate e së të pëlqen ma shumë? Që ki dëshirë me u bo se aj? Unë kam dëshirë me u bo si Majlinda Kelmendi. Okej, të pëlqen. Po, së është një vojtë shumë e sukseshme. Shumë bukur. Po, ta është të ndarimi pak të Diona. Diona të pëlqen edhe këndimin po dhe boksin, po ndarimi të këndimin. Qatë ka bo për me përgjith këndimin? Muzikën? Për shemëllë, kom po dhe fmi tjerë që këndojnë. Ke po dhe fëmi tjerë që këndojnë dhe t'ka i dhe ty në qefa, po? Po, ku shë ka vrej talentin tënë që t'i dirë me këndu? Masporja, Bobi kështu. Bobi ka vrejt. Po, pasaj e ke shku ndo një kurs për muzikë ose diqka tjetër, apo thjesht ke vazhdu me këndu vetë? Kështë vetë kështu. Ke vazhdu. Po, cili këngëtare ose këngëtare t'pëlqen ma shumë? Tulli edhe Merita Latifi.
Edhe Merita Latifi. Po cila këngë të pëlqen më shumë që kur e ndëgjon, të pëlqen më shumë për me ndëgju? Për shembull, Te Duli o Sheqer që u dol. Ajo të pëlqen shumë ty. Edhe te Merita, edhe kur të martosh që ka pas me bot, është palos. Duket se ka pas të si. Pea, ke këngë ndryshme në kanalin të në YouTube, apo dëshiron që kur të rritesh me vazhdu? Apo vetëm hobi e ke? Po. E ke vetëm hobi. Flasim tash për sportin. Okay. Boksi të pëlqen shumë. Pse të pëlqen boksi? Se është një sport, kështu që shme thonë, luftarak. Po, që sa vite merresh me boks? 2 vjet e gjysëm. Që 2 vite e gjysëm. Shkon në ndonjë kurs, apo? Po, në boks. Në ndonjë klub. Në klub. Po, shumë bukur. Po, cilat kanë qenë ato ushtrimet që i ke mësu së pare? Qka ushtroni atje? Teknikat? Për shemull, shtu që janë tamën të bukësës, si shme t'i spiku me emras. Nuk janë me emrë, thjesht i bani si teknika. Po, sa t'ka arë ty fështirë në fillim? Pak, fështirë, po shumë jo. Nuk t'ka arë dhe shumë fështirë. Po, a ki dëshish që bukësin kur të rritësh me vazhdu si profesion? Po. Ki dëshirë bukësin t'a vazhdu si profesion? Shumë bukur, po a ke dhe pasionet të tjera, po e ke vetëm këndimin dhe bukësin? Vesh këto dyja i kam. Këto dyja ti pëlqen shumë. Shumë bukur Diona. Ardisa, përveç boksit dhe notit, a ke pasionet e tjera? Përveç karatës dhe notit. Më falj, karatës dhe notit. Përveç karatës dhe notit, më pëlqen edhe sporti futbolit, që kam fillu që një muj të mjerëm edhe me sportin e futbolit. Ti qenë ke një vajzë sportiste dhe shumë luftarake, apo? Po. Po futbolit, pëse të pëlqen? Unë pëlqen se njëherë fillemi këm po të lujtë në për televizion e sene, tani ja ka njësë më pëlqyë e që shtët. Po cili ekip, po se lojtarë të pëlqen ma shumë? Unë pëlqen ekipi Barcelonës. Oke, dhe lojtare? Dhe lojtare unë pëlqen Gavi. Gavi, oke. Po të ashtë flasim edhe për gjërat të tjera. Sa i pëlqen i librat? Librat më pëlqejnë shumë. Sa i lexoni librat? Libra i lexoj shpesh, një herë muaj ose dy. Shumicën. Okej, okay, ju pëlqen dhe me lexu libra. Po ti Diona, sa të pëlqen me lexu libra? Më pëlqen kështu. A e mban mend librin e fundit që e ke lexuar? Librin e fundit për shembull u kanë një prol, kështu, lektyrë. Prolla të ndryshme. Okej, okay, po filmat. Sa i dëni filma? Sa keni qefë në kotë lirë me shiku filma? Filma shikoj kur të, sidomos vikendëv, shikoj më shumë filma. Dhe... A keni dëshirë që filmat mi shiku në kinema, apo në shpe më shumë? Në shpe. Në shpe të pëlqen më shumë mi shiku. Po, ti Diona? Filma nuk është që këshyri shumë, po seriale kështë... Ato të pëlqenë më shumë. Qika dhe për fund një mesaj për gjithë fëmije që pjo ndjekën, Ardisa? Mesajë jemë është që të vazhdojmë me ëndrën e tyre që e kanë dhe të mos ndalen asnjëherë. Shumë bukur, Diona? Gjithashtu edhe në kisha thonë që gjdo profesion ose nëjë sanë që i kanë. Mi ndjekë. Po, mi ndjekë. Shumë bukur, ju falenderoj shumë qika që keni qenë sot pjesë e emisionit Vikendi me Erën dhe ju uroj po shumë suksese edhe shpresoj që ta realizoni edhe tjeni shumë të sukseshme ku dhe që jeni. Falenderit shumë. Falenderit. Shumë falenderit. E kurse tani është koha për rubrikën Aventurierët. E tani është koha për aventurën tonë të radhës. Sot kemi ardhë në një ndër studiot më të vjetra për fotografi në Prishtinë. Ajo është Fotonesha. Për më shumë për me mësu për Fotoneshën, po shkojmë brenda. Përshëndetje, mirë se gjetëm. Faleminderit shumë që na keni pranu edhe që jemi ardhur me papa ka shumë se si shkon puna në Fotonesha. Po, puna është shkuar shumë për mrekulli, kemi modelet e bukra, jemi të fotografu një fakultet, momentalisht, në disa vajza, po kanë dëshirë mu fotografu disa, shumë mirë është ka shkanë, orë në. Ti
unë e thash edhe në fillim, që jeni studia më e vjetër për fotografi në Prishtinë. A mundeni më na tregu se si u bën mundje kjo? Po, ndihem shumë krenar se kjo firma Fotonisha ishte mbi 90 vjet, që na e kemi trashigu prej babës të ndjerë këtë zanate edhe punoj mende. A ka qenë më e lehtë për para puna apo tash? Ai puna është shumë e lehtë tash për shkak se bëjmë disa incizime, fotografime dhe pas na pëlqen shumë mi fshikur se përpara ka qenë mashtiri duhet me nuk ke çysh kimë fotografu, me kuadru, ndriçimin me rregullu, pastaj me shkrim se filmi ka kushtuar shumë. Edhe s'ki pas llogari, tash kemi llogari, nuk kushton kur gjove shkrep edhe në fund e zgjedh pozën më të mirë. Që tash është shumë më lehtë. Kur ka qenë ajo periudha që keni fitu ma shumë e fotografi? Po, është normal që ka qenë periudha kur ka qenë me film, që tash në aparatë dhe në telefon apo fotografon edhe vetëm për i mjafton që për shqyqen kështu për i këtë qefi edhe kaq, nuk për i printojnë, po në bas një kohë kur përshojnë që më disa fotografisë si kanë, i kanë më hupa, po ju ka shkatru telefoni, mandej vendim leftën e fotografisë, pasaj ka shumica që edhe printojnë. Po, cilë është ajo grupë mosh që vjenë mas shumë të i për me bo foto? Foto na vinë shumë të shkollës filore për libreza, janë zanë satë e shkollës të dryshme, pasaj vinë për viza mu fotografu që njerë që u thojnë dhe njerë që dalin për kujtim, ka shumë njerë që vinë me prind, me familje, apo ka ditlindën, apo është feju, apo martu, a kështu me ramë. Po, si është një ditë e jotja që vjen me punu tek studio Fotonisha? Është shumë e lezeshme, në fillim kur vi njëre api dyqanin, a e rosi mire, pim një kafe, si ta pim kafe, vjen ndoj kush për vizë, mu fotografu se ka termine për vizë në ambasada, pas ta i fillojnë mandej një filoristat, sa kënesh për libreza, viza prapë më pas ditë dikur edhe për kujtime, shumë për familjar, fotografie që shto. Është kënaqësi se të në komë punon me njës të ndryshëm, me fmi, me tritur, me pleq, me mjek, është një kënaqësi. Shumë bukur, po cili do ishte e mesaj që ja u kështë dhonë gjithë fmive që pëndjeken? Unë e kisha thonë kështë, letë fotografuon, gjdo minutë mështë të të proj, që jetë kujtim, por ato fotët që latë jënë matë mira mundët me printu vetëm një s'ka nevoj gjithat, që letë jetë kujtim, letër, pastaj pas një kohë e mas 20-30-50 vjetë e kërë është një krasi e bala. Faleminderit edhe një shumë që i ndove këto informacione për Fotonisha. Shumë faleminderit. Ka përse juve gjithë të mira dhe suksese. Faleminderit se televizionit ju. Faleminderit shumë. E kurse na kemi me po edhe qysh po vazhdojmë puna edhe pak. Po mundeni që tash edhe është dhe më vlau momentalisht të fotografu. Muni me inqezu, muni me inqezu edhe duke i regulu fotot në Photoshop. Se për para nuk ka egzistu Photoshop, i ka egzistu vetëm një kuti e cila është quajtur pult, retush është punu, retushi me laps, tash në kompjuter këtë ato i bëj. Okej, shumë faleminderit. Pa përse. Mas pari, Photoshopin e regulloj me e s'kjo që i ke bukër, s'pas këmë që kam me regullu, shumë bukër pas ka dalë. Edhe mujna një blur të vogël me avon, filter, portrait, edhe e bëjmë OK. Edhe këto me e këpo. OK, OK, OK. Njërë. Qëtu, pak të kjo fërreja, edhe qëtu, edhe këta më në kjerë në blanko. Ok, tash më në shumë në marë, unë e për gjithë rast e kësha japë edhe një blu qështu, filter të portrait, pak me të në ndëzumës më prejtë një qëtë, të në dë. Apo ju pëlqen puna? Interesante është fotograf me qenë se tonë konë ki punë me njështë të ndryshëm, nuk është monotone. Ki punë me njështë menqëm, me njështë ajgaregji, me
njerëz nervoz me tërli njerë, është kënaci me punu. E, a, mas shumë t'i knosh, a kur punoj me kështu me fmit, veqet si ju, ata janë shumë t'are e shumë. Edhe të din mu gëzu kur fotografuar. Edhe qysh do me dole aty në i pëlqen. E trive pak ma shumë po më qesin probleme, jo kështu, jo ashtu, pse kështu. E me fëmi jo kënaqësi, shumë kënaqësi e madhe. A do një edhe na i sajnë me ditër për të mëni, lirësht do një të regoj, krejt a gjiluan që ka den, ju të regoj. Në një e vishpikqyre me që shkojnë që shbohet. Si? Një e vishpikqyre me që shbohet. Po, anë që, unë e që shtu, tash edhe bardhëzi po kanë dëshirë se vet njeri po shek kolor edhe spidokët artistike, kurse kur pe këthen bardhëzi pidokët ma artistike, se tash u mësum na kolor njeri vet po shek dhe spidokët kur që kur farë i sije. E si pja bëj bardhëzi po kanë qef shumë bardhëzi, edhe që i kësaj zënjushës marveshje në fakultet është që edhe vogla mi au bo 4 copa për indeks, një e nënës, një babit, një gjyshit, një gjyshës, që që si mbet asë një amandë i pastaj po vinë, po më kërkojnë ende, po për nërë. Ista shojmë a i rojtën gjithat, kjo zënjusha, a përshë po, këtë e kemi ma shumë, e kemi, yes. Që sa bukur u bo. Ka që ishte ka puna e Photoshopit, besoj që jeni të kënaqur, po ne, unë e kisha pas dëshirë edhe juve me au bo një fotografi, a jeni të pajtimit? Po, me shumë kënaqësi, po gjithashtu besoj që edhe mu, edhe fëmijëve na pëlqej shumë puna që e bënat. Edhe i tha fëmijëve, le të vinë, le të fotografohen, sa ma shumë le të kujtim, me print, me gjysh, me gjyshe, me gjithë. Shumë e vërtit që kështu kitë mitë morë dhe mu fotografu. Okej. Okej. Përfunduam edhe aventurën që kemi pas me bosët e që jemi knaqëm, po para se me përfundu, po i pësë fëmijës se si kanë kalusë dhe që kanë mësu dhe pësëj dhe gjerat e reja. Ajla, sot ka pëlqy kjo aventurë që kemi bosët? Mu ka pëlqy shumë, pa shumë ka dukë shumë interesanta dhe shumë praktike. Po, a besove që ka kaqë shumë studenta, shumë njerët që kanë më ardhë me bofëtë? Njerët nuk kom besu, po mas të ka shumë që ditë shumë. Gjithashtu ne e kemi edhe një kujtim që do e kemi nga kjo aventurë, e që neve po na pëlqen gjithashtu shumë. Ajla, qysh po duket që tash e kemi edhe një kujtim nga rubrika aventurierët? Po më pëlqen shumë edhe gjithmonë kam dashur me pas edhe një kujtim. Shumë bukur. Ari, qysh të ka duket kjo aventurë që kena pasur? Mu më ka pëlqyer shumë kjo aventurë. Po, gjërat e reja që i mësove për fotografinë që kjo është një ndër studiot më të vjetra në Prishtinë. Mu më ka ndodhur shumë interesant. Po, kjo kujtim qysh po duket? Mu ka pëlqyer shumë kjo foto. Faleminderit shumë, po të falenderoj edhe ty Ajla edhe ty Ari që keni qenë me mua edhe këtë aventurë e po ju falenderoj edhe juve që e keni ndjekur deri në fund. E një bashkë do të shihemi aventurën tonë të radhës. Miropafshim. Ishte rubrika aventurierët që ndoqën bashkë. Shpresoj që ju ka pëlqyer dhe për të gjithë ju që dojeni të bëheni pjesë e kësaj rubrike, por edhe të emisionit Vikendi me Erën, mund të na shkruani dhe ne me shumë kënaqësi ju mirpresim.
Të gjithë fëmijët e duan sportin, për vajzat që kam në studio janë volejboliste, të talentuara. Pasionin e tyre për këtë sport do të andojnë sot edhe me neve. Përshëndetje, qika! Përshëndetje! Faleminderit shumë që keni pranu ftesën dhe që jeni pjesë e emisionit Vikendi me Erën. Faleminderit. Me fillim, a mundeni mu prezentu? Unë jam Erta Burani, jam klasën e 7, i kam 12 vjet, edhe shkoj në shkollë Mirë Numi 3. Shumë bukur, mundesh mu prezentu? Okay. Unë jam Keja Morina, jam 13 vjeqe, shkoj në shkollë në Gjermani Mustafa dhe mirë me volejbol që 2 vjet. Shumë bukur, dhe ju? Unë jam Ria Regja, jam 12 vjeq, shkoj në shkollën Millenniumi 3 dhe jam në klasën e 7. Shumë bukur. Jam Rineta Mekaj, jam 13 vjeq, shkoj në shkollën Millenniumi 3 dhe jam në klasën e 7. Shumë bukur, qika, po me qenë se sot është shtunë, qësh i kaloni vikendët jo? Ne zakonisht në vikende dalim në kun, do një park, edhe munduemi me shpenzu ko me familje. Po, a i kushtoni edhe rëndësi edhe volejbolit edhe në vikend? Po, ne kemi stërvitje të shtunën, unë maj stërvitje në Dardani, po kemi edhe në shkolla tjera. Dhe me shoqë dalim do njëherë me luajt volejbol në për parqe. E kaloni në njërën më të mirë të mundshme. Po, ju të të katërta tjeni në një klub, si kaloni me njëra tjetërën? Ne e kemi një shoqëri shumë të mirë me njëra tjetërën. Disa për shoqeve këto i kam dhe në shkollë, për nuk varët ajo, pasi që kur jemi në volejbol, gjithmonë duhet me bashkëpunu. Ju jeni pjesë e klubit Prishtina Elita, po? Po. Po, mundeni më na tregu se kur jeni bu pjesë në fillim në këtë klub, si jeni ndje? Unë jam bërë pjesë në këtë klub para 2 vitesh. Në fillim jam di shumë ju e afruar me vajzat, jam di pak e larguar për pas tërë këtëre viteve të ashtë ndina shumë e afruar me vajzat. Ka qenë fillim edhe pas taj normalini dhe bo edhe ma shumë shoqa. Po, pse keni përgjithë volejbolin? Ne kemi përgjithë, apo unë e kam përgjithë volejbolin, sepse ku luaj volejbol, ndihem shumë e lirë, gjithashtu edhe në trupin tim, më bënd të ndihem shumë mirë për vetën, edhe është vetëm një sport shumë aktiv, edhe më bënd të ndihem te për mirë. Po ma herët si e vogël, a e marrë me sporte? Po, kërë jëmë konë ma e vogël, jam e gjithashtu me gjimnastikën, por me nalë gjimnastikën, sepse fatkeqësisht pandemia, por pas pandemisë e këmë njësë në volejbol edhe deri tash volejbolit. Deri tash, mirësh. Po, sa janë të vështira ushtrimet që i bëni ju atje për ty? Ushtrimet kanë qenë më të vështira në fillim, për tani jemi mësuar dhe ndonjëherë provojna dhe ushtrimet e reja, për tani që kemi mësuar më mirë dhe e kena më letë të i bëjmë ushtrimet. Po, si është një orë, një ditë në klubin tuaj? Për mua një orë, një ditë në klubin tonë është shumë argëtuese, pasi që atë orë e shpenzoj duke luajtur volejbol, një sport që e du shumë, me shoqet e mia dhe bashkëpunime, si që thashe dhe maherët, bashkëpunime me shoqet tona, si gjithmonë që e kemi, njëm shumë argët, njëm shumë... Pëlqen shumë. Më pëlqen shumë. Shumë bukur, po gjithë sport ka duhet me pas disiplinë dhe gjithashtu ka regullat e veta. Sporti i volejbolit, a ka disiplinë dhe gjithashtu regullat? Sport i volejbolit është një ndër sporteve që ka mësë shumë të regullat dhe duhet me pas absolut disiplinë. Në volejbol, regullat janë shumë të vështira dhe komplekse, po me ku mësohën edhe mësohë disiplina bashkë me to. Okej, shumë bukur, po edhe ju e përmenë dhe bashkëpunimin që duhet me pas. So ka qenë e vështirë për me pas bashkëpunim në grupë? Në fillim, kërë akum fillu volejbolin, ka qenë pak me vështirë sepse nuk kam qenë shumë e ofërt, edhe jëmë konë, kam qenë jo shumë e sigurët, por pas një kohë, ja kam njësë më afru edhe jam shoqëru. Sa ma shumë që kemi pas loj, bashkë. Po, a keni pas, a keni marë pjesë në përgara të ndryshme? Po, ne në përgarat në ndryshme kemi shkuar së bashku, si shoqe, edhe si ekip në gara. Kemi fituar gara edhe
Po qysh është njësia ku luni me kundështore dhe gjithashtu edhe jeni fitues pastaj në një gorë? Po, ndjenjat e mia, zakonisht janë në fillim, jam pak e stresuar, por pasi që ja fillon loja, jam ndjenjë më sigurt edhe e di se është një loj, nuk e marrë shumë seriosisht edhe nëse humbëm, sepse humbja është pjesë e jetës, edhe në fund, prapë se prapë... Dikush humbë dhe dikush fiton normalisht. Po, edhe gjithashtu shoqërohem edhe me... me ekipën tjetër, sepse e dim që nuk është shumë personale, aty të gjithë jemi njerëz, jemi duhet më shoqënu bashkë, është vetëm loj. Është vetëm loj. Po, si janë emocionet para gorës? Para gorës, emocionet janë shumë të mëdhaja, dhe varësisht nga... me kënë jemi duke luajtër. Pra, nëse armiqt janë më të fort, emocionet janë më të ronda dhe e ndjen një farë adrenaline. Dhe ajo të bën më të lumtër të luaj, më të... e bën lojën më të knaqshme. Po, çfarë pozicioni ke zakonisht në lojë të volejbollit? Apo keni pozicionet të ndryshme çdoherë? Po, kemi... jo, zakonisht i kena pozicionet të njëjta, unë jam qendër. Në qendër, cili është roli që e kiti në qendër, çka dush me bo kur vjen topi, ose cili është ajo pjesa që ti dush me prit topin? Pjesa jam është për para në mes, ofër rjetës, dhe roli im është të bëj gjujtje, ofër rjetës, dhe pasimet i ka matë shkurta. Pranimet nuk janë shumë për mu, për nëse më vinë dur, atëherë e kam pranimin. Okej, po ju qëfarë pozicioni keni? Edhe unë gjithashtu luaj në qendër, si që ajo, si që tha edhe Kea, pasimet janë më të shpejta, pranimi nuk është edhe shumë puna ime, për edhe kur më bjen topi në duar, duhet me pranu, edhe gjujtjet janë një pjesë shumë rëndësishme e rolit të. Ok, shumë bukur dhe rolit? Edhe unë njëjtë jam qendër, për është edhe qendra e ka blokin e cëllë nuk e lejojnë topit që të kalojnë birjet nga armiku. Okej, po tash talëm pak volejbolin, të flasim për pasionet e tjera. A ke pasionet e tjera? Po, unë kam një pasion që ka qenë pjesë madhe e tësime, që nga kam qenë e vogël, jam mirë me gatim, më pëlqen shumë edhe... Të pëlqen gatimi? Po. Po, pëse të pëlqen gatimi? A do ku të vështirë për me gatu? Në fillim, mu, pej që kam qenë e vogël, mami e më kalon me bo gjithë shka në kuzhinë, edhe eksperimente, edhe më ka thënë më shqetëso so për pastrimin e këto, t'i veç knaqo, bë qka duash në kuzhinë, edhe unë kam qenë kurioze, për qa muj me bu në kuzhin, edhe ja kam njës me lyp recetat në ndryshme, edhe ja kam njës me gatimin, pe që kam qenë e vogël. Po, cilë është ajo gjeja që din me bu në masë mire? Unë për vete kam qef me gatu gjithë shka, që kam pëlqen të gatuaj janë brumrat në ndryshëm. Dhe në dhe brumra? Po, nuk e di pse, veç më shkon për dore, brume. Po, qka pej brumrave dhe me gatu? Kam gatu jo vetëm unë, po edhe me antarë të familjes, me gjyshën, me halat. Kam qef kur marroj mantia, për shembull. Okej. Se është bukë tradicionale shqiptarve, edhe gjithashtu edhe më pëlqen, për edhe receta më pëlqen shumë. Kam qef edhe mbërësirat në ndryshme me gatu edhe mishrat në ndryshme. Më pëlqen shumë me gatu mishra. Shumë bukur, po me qenë se jemi të gatimi, cili është ushimi e ti preferuar, Kea? Ushimi jam i preferuar është janë pastat. Pastat, okej. Dhe pas që shumë kam qef ti gatuaj, edhe mua me pëlqen gatime dhe mirë me të pej që jam qenë shumë e vogël. Ju pëlqen të dyjave shumë gatimi, po mjen shumë mirë. Po juve, cile është ushimi që e dëni ma shumë që ju e pëlqeni ma shumë? Mua më shumë më pëlqen pasta. Okej. Mendoj që pasta ka shumë shije të ndryshme dhe... Po të ja din me gatu? Paka shumë? Paka shumë, po. Okej, dhe ushqimi ti preferuar? Për mu, ushqimi me preferuar është ushqimi kines, sepse më duket interesant të eksploroj
lojet e ndryshme të ushqimeve në bot që t'i eksploroj. Po, cili ushqim kina së pëlqen më shumë? Janë sushi, cila ka shumë, shumë loje, me miliona loje. Janë shumë interesante dhe shijet i kanë. A ke provuar ndonjëherë me përgatit sushi? Po, unë e kam provuar me përgatit, nuk ka dalë atë mirë, po me rëndësi e ka pas shijen shumë. Me rëndësi ti e ke provuar. Po. Po, pasionet e juaja të tjera cilat janë? Për mua është note. Note ka qenë një pjesë shumë e madhe e jetës time. Kam filluar notën prej 3 vjeç. Kam ushtruar gjithsej 7 vjet. Ka qenë një pjesë shumë e rëndësishme e jetës tam, mësime, dhe jam argëtu shumë në atë sport. Po a keni ndo një garë ofër që jeni duke u përgadit? Për volejbol, ne sa po e patu një garë të shtunën, në të ardhmen ende nuk na kanë informuar për ndo një garë, po e kemi pas garën të shtunën të cilën e kemi fituar kupën e Prishtinës në vendin e parë. Shumë bukur dhe besoj që jeni ndjerë shumë mirë që e keni marrë dhe kupën e Prishtinës. Po, po. Shumë bukur, unë me të vërtet ju uroj shumë suksese. Ju falenderoj shumë që keni qenë sot në emisionin Vikendi me Erën dhe na keni tregu për pasionin e juaj si qërë dhe volejbolli. Shumë falenderoj që ka. Falenderoj. Ju uroj shumë suksese. E tani është koha për storin e fundit për sot. E sot do ta bëjmë një intervistë me një vajzë cila e don shumë basketin. Po për më na tregu më shumë, do ta tregoj vetë ajo. Përshëndetje. Përshëndetje Ira, faleminderit për ftesën. Ja, faleminderit shumë që ke pranuar ftesën, edhe më fillim a mundesh më na u prezantuar? Unë jam Anila Shabani, jam zonse klasës 8 në shkollën Çamil Batalli. Po në basketbollin profesionalisht e vijoj që një vit e gjys, po më thon rreth 5 vite është që ushtroj gradualisht ko pas kohë. Po, pse përzgjedhe me fillim basketin si sport? Basketbolli është një sport sfidus ku të bën me zhvillu edhe inteligjencën në mënyrë si qysh don ti me lujt lojën. Po, me të vërtetë loja ka teknikat e veta dhe diçka që ti mundesh me bëma ndryshe, po ti mundesh me zhvillu një lojë edhe më të mirë nëse ti me kalimin e kohës vetë dhe vazhdon edhe i bën teknikat më të reja e bën lojën më interesante. Po, sa ka qenë e vështirë për ty në fillim për me mësu basketin? Ok, se çdo fillestar, në çdo sport ose në çdo aspekt të jetës është e vështirë që me bë diçka, po besoj që mendimin e trajnerit që e kam pas, ma kanë bërë që me ndjej basketbollin si më kanë gjatë gjithë jetës me të. Po, cilat kanë qenë ato ushtrimet apo teknikat e para që keni mësuar? Teknikat e para është në ne driblimi, që është gjithmonë pika kryesore në basketbollit, edhe shutin që e kam ushtruar gati për rreth 1 vit. Ato kanë qenë që i keni mësu me fillim. Po, cili është ajo teknika që ti din mas mirë të me bo, si që i ke mësu ma lejtë për ty? Unë nuk jam edhe shumë e gjatë, përtu që si pika e më kryesore është plime kjerin e kip, ku po besoj që shute dhe depërtimet janë kryesoret. Po, gjithashtu, ju keni pas edhe gara ose lojra të ndryshme në grupe të ndryshme, ku edhe jeni dalë fituese. Si të bërë mundi këj fakt? Ok, na vetëm sa këna përfundu kampionatin e ligës U16, ku ka qenë gjenja më e mirë bas një punë gjatë për i shtatorit dheri në fund të muajt maj, me punu me kritë shpirtin edhe në fund me arrit me dalë kampiona. Unë ljuj për ekipin e Prishtinës, po dhe me ndimën e trajnerav super që e kemi pas, ka qenë te për mirë që me ndija atë fitore mas një mundit te për të madhë. Po, sa ushtroni para një ljuja? Na ushtruan gradualisht të në konën dhe kom njëzë dhe me thonë që përmana dhe që një vjetë me ushtru profesionalisht gjatë gjithë kohës. Unë ushtruaj dy orë në mramje, ku ta është gjatë verës ku me vazhdu për me ushtru edhe ma shumë që me kanë gati për kampionatin tjetër, që me ushtru edhe në mëngjes edhe në mramje. Na ushtruaj në gjatë gjithë kohës gradualisht që me kanë gati shumë për gjithë do lojë. Po, cili është ai roli jëtë në një lojë? Roli në një lojë, zë lejtare ka një roli në lojë, po se cili e kena një qëllim të njëjtë, është shënimi pikav dhe mbajtja lojës në qëtësi edhe me konë të amon lojë në regullë, po jo mos me deviju loja që me kalu diçka kri tjetër. Po që të ashtu, sportin e basketit a ki dëshirë që me vazhdu edhe kur të rritësh me pasi profesion, apo vetëm e lanë si hobi? Unë si hobi ka me mojë gjithmonë, po besoj që mas për fundimit fakultetit të muj me vazhdu edhe jashtë në master, nëse du me shku jashtë vendit që me vazhdu edhe ma shumë me avancu basketbolin.
Shumë bukur Anila, po ti na tregove për basketin disa gjëra, po gjithashtu a ke dhe pasione tjera përveç basketit? Përveç basketit, unë e vijoj edhe kursin e robotikës, edhe kam viju edhe sporte tjera me kalimin e kohës, po besoj që vetën më shumë të e kam gjetë basketbolli. Po robotikën, pse ke përgjithë? Robotika, po besoj që thash teknologjia është pika kryesore e jona, ku robotika ose teknologjia, digitalizimi janë pika që të cilat neve kanë menau nevojit ma shumë të, ma se teknologjia veç po vazhdojnë edhe po rritët edhe po bëhet me madhe. Okay, shumë mirë Anila, po gjithashtu përveç se normal çdo gjë është shumë e vështirë, po ti sa ke mujt me arrit edhe me kursin e basketit, pastaj gjithashtu me kursin e robotikës dhe me shkollën. Sa ke mujt ti me arrit me gjithë këto angazhime që i ke pas? Unë vijoj edhe kursin anglishtës, që është mjaft e vështirë. Unë do të më shku prej kursit kompjuterit, do të thonë do të më shku drejt stërvitje. Tash lodhja e shkollës, pastaj kursit kompjuterav, pastaj më shku stërvitje 2 orësh, po besoj që është pak e tepërt, po dashuria për basketbollin edhe motivimi që e kam pas, nuk ka mujt në ma ndërhyj lojen. Po, sa të kanë përkro prindrit, familja në këtë rrugëtim tënë deri tani? Prindrit i kanë pasur gjithmonë vetë dhe kanë qenë suportuesat më të mëdhenj nëpër loja, ku babit beson që zoni është tërë këtu vërtit, edhe vllon po ashtu, vllo i pëlqen edhe sporti basketbollit, kështu që edhe ai ka qenë gjithmonë afër, më afër meje për lojë. Shumë bukur Anila, dhe gjithashtu një mesazh për fond për gjithë fëmijët që po ndjekin. Për gjithë fëmijët që po ndjekin, kisha thënë që me vazhdu ëndrrën e tyre që e fillojnë në fillim, unë kur nuk e kam menuar se ku me vazhdu me lut basketbol të ardhmen, ose që ku me arrit me lut për ekipin e Prishtinës, ose me një ligë, ose me fitu këtë kampionatin që mi kemi dalë fitus, kështu që veç vazhdoni ëndrrat, mos e lani gjys, vazhdoni deri në fund. Faleminderit me të vërtetë shumë Anila për këtë intervistë që na tregove për pasionet e tua, po gjithashtu ne të urojmë shumë suksese, edhe shpresoj që ti më marr ende medalje, sepse ti ke medalje, po më marr hala më shumë medalje, siç e ke. Faleminderit shumë mirë edhe një herë për ftesën, është ndjenjë e mirë që motivimin tëm ja dhuroj edhe fëmijëve të tjerë që më vazhdon ëndrrat e tyre. Faleminderit edhe një herë Anila shumë. Kjo ishte edhe storia e fundit për emisionin e sotëm. Ne do të takohemi të shtunën tjetër, deri atëherë ju përshëndes dhe ju uroj një javë të mbarë. Mos harroni t'i dëgjoni prindërit, të lexoni sa më shumë dhe t'i ndjekni ëndrat tuaja. Nga Unira, miru pafshim!